Përshëndetje nga kuzhina e Irit, sot kam menduar të përgatit embëlsirën e quajmë kona dugagjinit të ftonit, pra prej ftojve, ose dikush e quajmë reçel të ftojve, ne i thujna kështo. Krejt që kanë nevojitën janë 4 ftoj të mëdhej, i kom morë, i kom qeru dhe i kom do kështo në kucka 4 ore. Në onën tjetër e morëm për shërbetin 5 gota të ujit, 200 ml që janë me sheqer, 600 ml ujit në zejt vol, një sheqer vanile, se dhe forat e ftojve. Ta e përbërse që na nevojitin, bro. Tek ftojt, i kom qitë, bro, ujit vol në zejt, edhe kom bëllu këtë enën për 15 minuta të qëndrojnë ftojt, bro, në ujit në zejt vol, që të sputën pak, ta shë ja largujna ujin, edhe bismillah, fillujna me përgatitjen e shërbetit. Tash e marrim ujin e vol, edhe ja qesim sheqerit, sheqer vanilën, për një arum shumë të mirë gjave, mundën edhe pato, edhe forat e ftojve. Forat e ftojve e qesim për me rujt në gjyre më të mirë. Dhe e lojna me ozi, deri sot fillon me mërë vol. Pra, kur të fillon me mërë vol, prej e dy e lojna një 10 minuta në temperaturë të ullit që të zije për o shërbete. Base ka fillu pra me ozi shërbete, e kemi zi pra në temperaturë të ullit, edhe është shkri. Shëqiri, tashi i morëm edhe ftoj që i kemi kullu, pra ja kemi hek ujn edhe i qesim brenda. Temperatura pra mos me qenë e lartë, e urt 3 ose 2 edhe e zinë embëlsirën e ftojt ose reçelën për 45 minuta. Tash e mbulojna pra edhe të nxjerën me kapak, plus ju me lanë me uzi që është të pa përzi, duhet me përzi herë pas herë, pra i përzini edhe ftojt për 45 minuta në temperaturë të ullit e përzini. Basi është zi, tash ja morim pra longën, gjysmën e longët e limonit, edhe ja qesim. Edhe e lojna pra edhe për 20 minutat të tjerë që të zihet, po ashtu në temperaturë të ullët. Pasi që kemi zi reçelin ose embëlsirën e ftonit, pra e lojna që të ftohet krejt. Kështë duhet me kanë kërë shërbetit rash që në gjitët pra për duarve. E lojna që ftohet. Edhe reçeli ashtë ftohur, pra e ka marrë një ngjyrë shumë të mirë, po ashtu e shef një shërbetin, pra trash. Nuk ja jeku në farat të sepse ashtu kështu janë shumë shëndechme, farat e ftonit, kështu që i lomë me fara. Për dëshirë në juve, mundën një me qitë edhe pak thalbet e arës brenda, pra të coptuar ose të grimcum, po në speqas heq, dhe me hangur qështu. Qësh e kumë pregadit bash që ta knaq shpirtin borë këllë të ashtu. Ja, vlin ta provone. Reçeli ose embëlsira është gati nga ftoni. Pra, tek ne kemi përdor gjithmonë kështu ju me buk me hungër, por kur ve këtë dikush mësafer, ashtu dhe për vete, për me kafe, jenë dëfarë servizi vogël, pra i qilgjit ose i gjomit, që servohen kërta qëtë kafe mësafir i qembol, një në nëmë që të shimë këse embëlsirit ftoj, tjetë në kafen që bashkë të knaqke, sidomos në mëngjes. Nëse provoni, ju lumë shënduar e ju beft mirë se me të vërtit kam ju knaq nga shija e mirë që ju bohët. Ju falim dhejt për gjdo për qëmë të recetat mija, diri në recetën e radhës, nga kuzhina në erit ju them, miru pofshim.